Deri në afatin e fundit për dorëzimin e kandidaturave pranë kuvendit për avokatin e popullit janë drejtuar me kërkesë 14 personalitete të ndryshëm. Kanë aplikuar për këtë post përfaqësuesi ligjor i Partisë Socialiste në KQZ, njëkohësisht sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme, Genci Gjoncaj. Ish-kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lefteri Eluzi, e cila mbylli mandatin në KQZ në muajin tetor dhe tashmë garon për këtë post. Për një mandat të dytë ka aplikuar edhe avokati në detyrë Igli Totozani, po ashtu Altin Goxhaj. Ndërkaq, kanë përcjell interesin e tyre pranë kuvendit dhe drejtoresha e kabinetit avokatit të popullit, Mimoza Gjika, Jacqueline Peto, pedagoge e juridikut, Holta Liaj, këshilltare e Sokol Berberit, Adrian Liçaj, Jordan Daci, Erinda Vlaca Ndroqi, Suzana Pasho Hoti, Denar Veshi, Gëzim Gjana dhe Anton Leshaj. Ky i fundit kandidoi edhe për kryetar KQZ. Në fund të dhjetorit 2016, më datë 28, Komisioni i Ligjeve vendosi që të rihap procesin e aplikimeve për avokatin e popullit për një periudhë 20 ditore.